Duke respektuar masat mbrojtëse ndaj koronavirusit, sekretari i Shtetit Antony Blinken foli me tonë optimiste në ditën e tij të parë në detyrë. It's a new day for America. Është një ditë e re për Amerikën, një ditë e re për botën. Më vonë gjatë ditës, sekretari Blinken u përball me gazetarët për herë të parë në rolin e tij të ri. I pyetur se cilat nga veprimet e administratës Trump janë në krye të listës së tij për të shqyrtuar, sekretari Blinken tha se është veçanërisht i fokusuar tek sanksionet ndaj Huthive, të cilat mund të jenë duke penguar ndihmën humanitare për popullin e Jemenit. It's vitally important even in the midst of this crisis. Është me rëndësi etike edhe në mes të kësaj krize që të bëjmë gjithçka që mundemi që ndihma humanitare të mbërritet tek njerëzit në Jemen, që janë në nevojë të dëshpëruar. I pyetur për Kinën, sekretari Blinken tha se ai ishte dakord me dënimin nga administrata e mëparshme të trajtimit të myslimanëve ujgur nga Pekini. My judgment remains that mendimi im mbetet se kundër ujgurëve u krye genocid. Kjo nuk ka ndryshuar. That hasn't changed. Në Kongres, Kina ishte gjithashtu një temë qendrore në një seancë dëgjimore për të emëruar nga presidenti Joe Biden për të qenë ambasadori i ardhshëm amerikan në OKB, Linda Thomas Greenfield. Diplomatia e karrierës u përpoq të qetësonte shqetësimet se ajo mund të mos tregojë ashpër mjaftueshëm ndaj Kinës në Kombet e Bashkuara. And Senator, if I'm confirmed, nëse konfirmohem, angazhohem të punoj me këtë komitet për t'ju kundërvën Kinës në OKB, për t'luftuar kundër të gjitha përpjekjeve të qeverisë kineze për të shtuar gjuhë të dëmshme në rezolutët e OKB-s. Zonja Thomas Greenfield tha se suksesi i Kinës në skenën ndërkombëtare varet nga tërheqja e Amerikës nga udhëheqja e botës, duke shtuar se kjo nuk do të ndodhë gjatë periudhës së saj në detyrë. At least I've got a chair where I can see over.